Absolutisht. Që të bësh një marrëdhënie seksuale veç dëmtimeve psikologjike dhe veç dëmtimeve ku nuk ndjen dashuri, nuk ndjen ndjenjë pa formuar akoma, është rreziku i kontracepcionit, sepse shumica nuk përdorin kontracepcion. E dyta, kontracepcionit kushdo qoftë janë të zgjedhur për moshën adulte, për moshën adoleshencës dhe për ato që janë të riprodhimit, dhe janë mbi 80 fenomene anësore. Unë kam raste në praktikën time të shtatzanis adoleshente. Ne në maternitet kemi pritur keqformime, aborte, të mbëdha, laceracione, kemi qepur vaginat vetëm nga dëmtimet dhe nga sekset e dhunës me kafshime.